Aktiviteti ditët olimpike organizuar nga Federata e Sportit Shkollor në mbështetje të drejtorisë arsimore shpall fituesit në bazë të disiplinave, të ndara në dy kategori për shkollat nëntëvjeçare dhe ato të mesme. Ditët olimpike kanë sjell garë sportive mes shkollave të qytetit të Korçës, duke treguar edhe një herë lidhje të fortë mes të rinjve të sportit. Për drejtorin e Federatës së Sportit Shkollor Arjan Kostani, në qarkun e Korçës ka qenë një aktivitet i mbushur me emocione dhe luftë sportive që më në fund është kurorzuar edhe me fituesit e vet. Kjo do të thotë që ne jemi me sportin dhe do t'i japim të gjithëve mësim, që të mësojmë me anën të sportit. Jemi së bashku mësues, nxënës, përfaqësues, të cilët do t'a çojmë më lart stafetën e lojrave me dorë të atletikës dhe të futbollit në mënyrë që Korça të ketë një perspektivë më të lartë për sa i takon aktiviteteve fizike. Gjithashtu përfaqësuesit Claudio Fashion dhe Nisia Food dhe Oro Market, të cilët na ndihmuan për të bërë sa më aktive këtë ditë festive. Fillojmë me ndarjen e çmimeve. Kemi menduar për derisa është ditë olimpike, të kemi dy vende të treta, dy vende të dyta dhe nga një vend të parë për çdo shkollë. Në ditën olimpike, vendin e parë për shkollat e mesme ka zënë Gjimnazi Themistokli Gërmenji dhe pasi janë renditur Raqi Qirinxhi dhe Gjimnazi Faikonisa. Për sa i përket shkollave nëntëvjeçare, fitues është Shpallu, Shkolla Sevastit Qiriazi dhe më pas Pandelicale dhe Shkolla Azdreni.